Këtë pamje vin nga rruga e kombit. Të pak të ngjashta automjete u përplasën atje herët në mëngjes të hënën. Si pasoj mbetën të lënduar dy persona, ndërsa dëmet materiale në makina ishin të konsiderueshme. Aksidenti bllokoi për pak kohë qarkullimin në rrugën e kombit. Paraprakisht, dy shohet se shkak ishte mjegulla e dendur. Po mëngjesin e të hënës, një tjetër aksident ndodhi në Librazhd. Dy makina u përplasin me njëra tjetrën duke shkaktuar plagosin e 6 personave. Njëri prej të lënduarve u dërgua me urgjencë në spitalin e Elbasanit, ku ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore. Pak më vonë mesditë, një aksident u regjistrua në autostradën Tiranë-Durrës. Të lënduar lehtë mbetën dy drejtuesit e automjeteve që u goditën. Lagështia në rrugë dhe pakujdesia në drejtimin e mjetit mendohen të jenë ndër arsyet kryesore të këtyre aksidenteve.